Shërbimi shëndetësor në Shkodër, ashtu si në gjithë Shqipërinë, është në ditët më të zeza. Në spitalin psikiatrik të Shkodrës, pacientët kanë mbi 2 javë që nuk furnizohen me ushqime. E vetmja mundësi u ka mbetur pacientëve është bamirësia dhe dhurata që u vijnë nga ente të tjera. Ministria e Shëndetësisë dhe ministri i saj, i cili ka dhuruar me koncesion gjithë shërbimet shëndetësore në vend, ka harruar se në këtë spital, në varësinë të cilit janë edhe 4 shtëpi mimoza, ka një javë që nuk furnizohen me ushqime. Për një person të sëmurë, kuota dhjetore e trajtimit është 485 lek, ndërsa po bëhen përpjekje për furnizimin për mes ndihmave të ndryshme në kuotën deri 360 lek. Përpjekje kjo e stafit mjekësor, ndërsa Ministria e Shëndetësisë, edhe pse e njoftuar për mungesën e ushqimeve, deri tani nuk ka ndërmarr asnjë hap konkret që të bëjë të mundur furnizimin e spitalit psikiatrik, pa folur pastaj për mungesën e furnizimit me medikamentet e nevojshme apo dhe me bazën materiale. Por skandali nuk ndalet me kaq. Koncesioni milionash i check-upit ku qytetarët duhet të merrin rezultatet e analizave të sakta, kryerja e tij është denoncuar në disa raste se është jashtë çdo kriteri. Kampionet e gjakut, të cilët do duhet të kishin sigurinë maksimale, ato trajtohen sikur të ishin materiale të cilat janë të destinuara për riciklim, në diell dhe jashtë gjitha standardeve. Se sa është vërtetësia e analizave të check-upit, kjo tashmë është më së qartë. Këto skandale në shërbimin shëndetësor të Shkodrës, ku pacientët janë në mëshirë të fatit, është një dëshmi e qartë që Ministria e Shëndetësisë kujdeset për çdo gjë përveç se për pacientët.